një qitet mirë. Kjo nuk është asyrë dominante. Jo, dakor, po bie një loj alibije, pra që ajo rri me libra në dorë. Hyker të tërgojnë që ka patur dhe armë në dorë. Po pra, të kuptoj shumë mirë. Fakti është që mund të ketë dhe prova tjera të cilat e detyrojnë prokurorinë e Durrësit të krijoj një dyshim të arsyeshëm. Që se të shkosh të eksperimenti hetimor, do thot që provat e tjera të kam bërë të dyshosh shumë në autorsin e vërtet dhe sidomos në mekanizmin e kryerjes së ngjarjes. Eksperimenti është vetëm për mekanizmin e kryerjes së ngjarjes, sepse gjatë deklarimeve mund të kesh dhënë një holësi e cila nuk mund të funksionojë. Thua për shembull, po flas kot në rastin konkret, isha ke dhoma e ndenjes dhe e qëllova dhe i vdiq ke dhoma e gjumit. Shkohet në vend ngjarje dhe shikohet që dhoma e ndenjes është 5 metra larg dhomës gjumit dhe nuk mund të realizohet. Dhe s'ka nevojë të shkosh në poligon, po mund ta realizosh në vend ngjarje rrëzimin e alibis. Se çdo mendojmë pasaj në rast se ka disa poligon privat këtu dhe të gjithë bëjnë qitje dhe të gjithë janë mësuar të kryejnë qitje. Okay. Po të rikthehemi tek fillimi i ngjarjes, falëredi. Po të rikthehemi tek fillimi i ngjarjes, policia e ka njoftuar që ngjarja dyshohet të jetë kryer për shkak të pranimit të autorisë nga Gerta Meta. Jo më shumë se 24 orë më pas, te çdo dyshimi është dalë një deklarat nga drejtori i policisë vendore dhe është thënë që dyshimi më i fortë dhe përputhshmëri me provat që janë grumbulluar deri në atë momente, është që autori jetë Hysen Meta. Dhe vijon grupi i hetimit, edhe prokuroria, edhe policia, që ta përjashtojnë Hygertën. Tani mbetet versioni se pse Hygerta e ka marrë përsipër autorsinë e ngjarjes. Kjo mbetet vetëm në kuadër ndoshta të krahasimit të gjërave dhe jo mbi fakte, sepse të ishim mbi fakte do kishim dinamik tjetër. E para ka të bëjë me ligjin, çfarë parashikon sa i takon një ngjarje të tillë të kryer nga një femër dhe është më favorizuar. E dyta ka dyshim të arsyeshme, nuk dënohet me burgim të përjetshëm. Po, e dyta ka të bëjë me faktin që Hygertës mund të ishte premtuar edhe diçka nga vëllezërit e saj. Përveç heqjes së barrës sipas tyre që ishte kthyer babai, ajo mund përfitonte edhe diçka. Nuk e përjashtoj pavarësisht se duket si banale si version dhe si pjesë, nuk e përjashtoj edhe mundësinë e një ngjarje që ka prapavinjë e pasurore. Për faktin se shumë gjëra dhe shumë element kanë mbetur pa u zgjidhur dhe pa u sqaruar aty, që kanë të bëjnë me pronën, tokën, disa pajisje dhe mjete që duken në oborrin e banesës, disa sende që janë gjetur apo janë sekuestruar në cilësinë e provës materiale, por edhe shumë sende të tjera apo mjete që ndodhen ende në banesë. Pra janë një sër elementësh që e lën ende këtë ngjarje si enigmatike, por un kam bindjen sikurse edhe të dhëna nga informacione konkrete që autori i ngjarjes të jetë Hyseni, djali i madh i familjes Meta, i cili sapo ishte kthyer nga emigrimi dhe e ka kryer ngjarjen. Pastaj si është dinamika, si është bërë plani i vrasjes, këto ndoshta ju takojnë edhe këtyre që zbërthejnë profecira dhe element të panatyrës njerëzore. Jo, prokuror, ne kemi shumë të presë të ngjarje. Ne duam vetëm këto njerëzore. Se ngjarje dhe të fusim në prokurori përveç psikologëve. Kujt ja merrte mendja që në kampinat, kujt ja merrte. Jo, ka një gjë që do ta vazhdoj. Po sharoj mos kesh kuptohen. Jo, jo. Para pak vitesh në kombinat, kujt ja merrte mendja që një nën dhe dy vajza ajo lijoheshin brenda një banese. Vetëse nuk ishte vrasje, ishte diçka më komplekse. Po nuk po flas për vrasje, un po flas për patjetër për dinamika familjare për ta sqaruar me rastin. Për dinamika familjare do të dorë pak më tej. Themi tek eksperimenti. Për dinamika familjare. Tek eksperimenti do të ndalë. E lëm në parim, se në parim më shkollaj. Tu ka një vështirësi grupi i hetimit, se motivi dersa kemi të bëjmë me të dyshuar brenda familjes, kushdo qoftë motivi nuk do të ndihmoj grupin e hetimit që të realizoj individualizimin e autorsisë së kryerjes veprës penale. Se në rast se ka motiv pronësie, e kanë të tre apo qoftë të katër bashkëshortja. Në rast se ka një motiv tjetër, çdo motiv që është aty është i përbashkët për të tre ose për të katër. Motivi është shumë i rëndësishëm. Po patjetër, por nuk e ndihmon, kuptove, nuk e ndihmon për identifikimin në këtë fazë mendoj. Në këtë fazë të hetimit që
Rim pak tek eksperimentin dhe pastaj flasim për motive. Tani po, kemi një eksperiment. Edhe eksperimenti është pjesë e hetimit. Pisat e hetimit për cilat foli edhe Gjinaj, edhe pronën e kemi diskutuar në këtë studio, edhe tokën që kanë dhënë në shitje, edhe bishkrimin eksperimenti në haurin ku ishte varrosur ndjerit Mumeta, po qëndrojmë tek eksperimenti. Është një veprim procedural që gjykohet nga prokuroria dhe bëhet normal. Shumë mirë, por rezultatet do të komentojmë. Po kemi pas shumë raste edhe ka pas vrasje që shumë që janë zbulu nga eksperimenti hetimor. Si shpjegon që dy vlezrit të bashkëpunëtorit janë refuzojnë? Dgjoj. Nuk e di tani se avokati është kryesisht apo është avokati kryesisht ndjenin ti deri i pajtuar nga kryesisht. Avokatët e masës sigurimi që janë kryesisht. Jo, avokati që ndjek çështje tash nuk e di. Nëse sepse kjo është e drejtë e tyre që ai bën sikur s'dita për dorë armën dhe skeçi bë dhe s'do ta kryej eksperimentin dhe nuk e çka i bën ligjërisht. Kjo nuk do të thotë që pse se kanë pse ka përdorur vajza armën dhe nuk e kanë përdorur dy vëllezërit, nuk do thotë që ata zinë me përdorur armën. Nuk do të thotë ose nuk zbulon as i gjosë, nuk përjashton mundësinë e vrasjes nga djali i madh. Opsioni që është e pamundur që vajza dita përdor armën dhe dy djemt jo. Arsyeja që